dhe që ti jemi shumë të qartë bashk, Belinda Balluku ma ka dorëzuar 3 herë dorëheqjen. Unë nuk e pranoj dorëheqjen deri kur të plotësohen kushtet. Shkruar nga Nikol Lesi. Spaku është një institucion që ka besueshmëri të madhe në publik. Të gjitha sondazhet e huaja e nxjerrin në krye. Mbështetet fort nga ndërkombëtarët, sidomos nga SBA. Për momentin është në maj dhe po krijon edhe pranga nga njëherë të panevojshme, një kulturë që dikush e quan kulturë frike, që ligji nuk duhet shkelur nga kushdo qoftë. 10 vite kaluan nga reforma në drejtësi, por ka disa probleme që duhen ripar në mënyrën e funksionimit të drejtësisë, sidomos në stivën e dosjeve të stërmëdha që mundojnë mira familje në vend. Po e provoj dhe vetë si media Koajon që po bëj 29 vite dhe akoma nuk ka një vendim final për djegjen e redaksisë së gazetës më të madhe shqiptare, gazetës Koajon, dhe përsëri shkoj e vi personalisht nga njëra gjykatë në tjetrën prej 29 vitesh. Ndaj e kuptoj më së miri reagimin qytetar për dosjet e pagjykuara, që janë në mos gaboj diku te 142.000 çështje në raftet e gjykatave të vendit. Pra edhe për këtë arsye, duhet që mazhoranca të gjejë mekanizmat ligjor se si mund të reformojë disa gjëra që u bën nxitimthi në vitin 2016. Pra kjo nuk e shbën as pak reformën në drejtësi, ku si tham, gjëja më e mirë ishte dhe është spaku. Personalisht në atë institucion, një Arben Krajen dhe Altin Dumanin, 2 profesionistë, që ngritën themelet dhe ndërtesën e këtij institucioni që bëri histori. Por besoj se edhe të tjerë janë pasionant për ligjin, kurajos në vendime dhe profesionist kur firmosin, e ku firma tyre merr dhënë në krejt dynjan shqiptare. Por duke ndjekur si gazetar që kam një barë eksperiencë jo të vogël në median shqiptare, më duhet të them se për rastin Balluku prokuroria tek pezullimi ka nxitim, nuk them keqdashje. Për mua, gjë që e kam thënë në mediat më parë, zëvendës kryeministrja Belinda Balluku duhet të kishte edhe më njëherë dorëheqjen e parevokueshme. Donse sot kryeministri Rama tha në mbledhjen e grupit parlamentar se ma ka kërkuar 3 herë dorëheqjen. Por sipas tij, ai I ka refuzuar. Dhe që ti jemi shumë të qartë bashk, Belinda Balluku ma ka dorëzuar 3 herë dorëheqjen. Një herë kur ju ngrit akuza, herën e dytë kur ju bë pezullimi I parë dhe herën e tretë mbasi gjykata kushtetuese nuk mori vendim. Dhe të 3 herët jam unë që kam refuzuar dorëheqjen. Pra në këtë rast, përgjegjësia politike e individit Belinda Balluku ka funksionuar. Ndërkohë në tavolinë është imuniteti I saj, për këtë vendos parlamenti, donse gjasat duken se nuk do të kemi votim për t'i hequr imunitetin. Kjo kuptohet nga toni kryeministri që me sa duket mbarti natë të madh institucional në raport me SPAK. Për të qenë korrekt me veten, më duhet të pohoj se nuk ka se si të pezullohet një ministër kur ai ose ajo është kompetencë e kryeministrit, parlamentit dhe ka një dekret presidencial. Nuk e njoh personalisht prokurorin special Dritan Prençi, por media ka përherë burime informacioni kudo dhe sido. Aq më tepër gazeta Koajon që ka 35 vite në treg ku prokurorët e çdo niveli flasin me respekt për të. Si njeri skrupuloz në punë, I pashantazhueshëm e ku besoj që në këtë rast ka gabuar, pasi nuk ishte përse të kërkonte pezullimin, dhe pas kur kryeministri Rama e dërgoi në gjykatën kushtetuese çështjen, atëherë SPAK kërkoi imunitetin dhe arrestimin. Duhej që për herë të parë të kërkonte imunitetin. Unë për vete kur isha deputet në vitin 2004, u përballa me kryeministrin e kohës Fatos Nano, të cilin donse gazeta Koajon e nxori nga burgu I Berishës në vitin 1997, kërkoi në kolegjin penal të gjykatës së lartë dhe tek prokurori I përgjithshëm Dhori Sollahu heqjen e imunitetit tim si deputet për arrestim, sepse gjoja gazeta Koajon ka botuar artikuj shpifës ndaj kryeministrit dhe gruas së tij të dytë. Një absurditet dhe një mosmirënjohje socialiste. Më thiri kryetari I parlamentit dhe më tha se ka një mënyrë që të mos kaloj në votim imuniteti im. Si e pyeta unë? Që ta vonojmë shqyrtimin për vendimin e këshillit të mandateve dhe shuhet kërkesa zyrtare kur kalojnë 3 muaj, më tha ai. Jo, do të shkojmë në votim, I thash. Dhe siç është dokumentuar në arkivën e Parlamentit të Shqipërisë, për afro 2 javë këshilli I mandateve votoi në disfavorin tim dhe shkova në votim në parlament. Ka qenë data fiks 8 nëntor 2004. Filloi seanca, fola për afro 1 orë kusur. Me argumente e shkatrova kryeministrin në seancën parlamentare pa harruar që aso kohë Partia Socialiste dhe kryeministri kishin 81 deputet. Duhej që 71 deputet të votonin për kryeministrin dhe unë të humbisja, e ndërkohë deputetet votuan në kuti votimi në dhomën e fshet dhe në fund unë fitova. Votuan 72 pro meje, 63 për kryeministrin dhe 5 abstenim.
Pra kur ke të drejtë, ndërgjegja e çdo deputeti vendos, pa çka se si urdhëron partia apo si kërkon prokuroria. Ndaj duhet që Belinda Balluku të vendos dhe në kundërshtim me çka thot kryeministri dorëheqjen e parë negociueshme dhe të shkojë në Këshillin e Mandateve të thotë të shkojmë në votim në seancë. Dhe votimi të mos bëhet në mënyrë elektronike, por me kuti votimi në dhomë të fshehtë. E pas kësaj në raport me votimin, ajo dele larë me publikun. Kaq kisha për sot. Shkruan ndër të tjera botuesi gazetës Koha Jon, Nikol Lesi.